Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Vjojnë dështimet e radhës për konstituimin e Kuvendit të Kosovës. Në seancën e fundit në përpjekje për konstituim, kryesuesi i saj, Avni Dehari, propozoi që votimi për kryetari i Kuvendit të bëhet në mënyrë të fshehtë me flet votime fizike, por ky propozim nuk u miratua, por ishin vetëm 55 deputet. Seanca konstituive do të vazhdojë për të 10-ën herë më 3 maj në orën 10, bëri të ditur kryesuesi i saj Avni Dehari. Është detyrim që seanca konstituive të zhvillohet 48 tetor pas ndërprerjes. Ministri i Financave i Qeverisë Kosovës, Ekuran Murati, pretendon se është opozita ajo që po e bllokon procesin e konstituimit të Kuvendit. Në një konferencë për shtyp, Ekuran Murati nga lëvizja vetëvendosje tha se nuk kanë ende asnjë marrëveshje me deputetët e tjerë. PDK, LDK, AK dhe lista serbe që bllokuan. Ata ende pa e dëgjuar, sepse dëgjova këtu që parafolësit thanë se u kundërshtua edhe një herë Albulena Haxhiu. Ende pa e dëgjuar kandidatin vendosin pra që të dalin kundër. Krahas asaj, Ekuran Murati deklaroi se kryeministri Kurti ftoi në bisedime dy partitë më të mëdha, pasi duhet gjetur një rrugë përpara. Në pajtim me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2014, konkretisht paragrafin 124, ku kërkohet apo propozohet dhe mundsohet që votimi të jetë i hapur, i fshehtë apo çfarë do forme tjetër, në mënyrë që të konstituohet kuvendi, pra synimi është konstituimi i kuvendit e jo bllokimi, gjykata kushtetuese ka paraqë cila do prej këtyre formave të votimit mund të përdoret. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës akuzon kryeministrin Albin Kurti se po sakrifikon vendin për Albulena Haxhiun. Po më vjen keq në çfarë situate po e vendosin Avni Deharin vetëm për shkak të moshës së tij. Është një keqpërdorim absolut i një deputeti të Kuvendit të Kosovës, gjë që më vjen keq që po e pranon këtë rol, po kjo është pak e rëndësishme në raport me arbitraritetin e lëvizjes vetëvendosje që më të rëndësishme po e konsideron Albulena Haxhiun se sa Kuvendin e Qeverinë e Republikës Kosovës. Një konferencë për mediat u shpreh shqetësuar me insistimin e vetëvendosjes që Albulena Haxhiu të votohet për krye parlamentare. Kritika pati dhe për propozimin e ndryshimit të mënyrës së votimit në seancën konstituive. Nuk ka ndryshim të qëndrimit bllokues nga ana e lëvizjes vetëvendosje. Por më keq, ata sot shkuan edhe bënën shkelje të hapun kushtetuese. Me ftun votim të msheft në kohën kur ka filluar votimi tashmë dhe ka dështuar sa herë, është absolutisht e palegjshme dhe jo kushtetuese. Nga Lidhja Demokratike e Kosovës reagoi Hykmete Bajrami. Pas dështimit të 9 për konstituimin e Kuvendit, Bajrami vlerëson se nuk mund të shkohet në zgjedhje dhe të shpenzojmë kohë vetëm për shkak se Albulena Haxhiu nuk po mund t'i ketë votat për kryetare Kuvendit. Nuk po pajtohemi për mënyrën e arsimit, si me ecë përpara, për zgjidhjen e problemeve të rinjeve, për papunësinë e plot probleme të tjera, po sepse partia fituese, e cila i ka 48 vota, 48 ulëse në Kuvendin e Republikës së Kosovës, e ka një problem dhe një problem të vetëm. Ata i kanë reduktu problemet e të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës në emrin e Albulena Haxhiut. Dhe nëse shkojmë zgjedhje, shkojmë jo për shkak se nuk po kemi mundësi të zgjidhim problemet e qytetarëve të Republikës së Kosovës, sepse lëvizja vetëvendosje po refuzon të konstituojë institucionet dhe të merremi seriozisht me këto probleme, po dëshiron t'i përsërisim zgjedhjet për ta bërë zonjën Haxhiu kryetare të Kuvendit të Kosovës. E me votat e Lidhjes Demokratike të Kosovës, ajo nuk do të bëhet kryetare as edhe pas një procesi zgjedhor. Kritika pati dhe mbi propozimin për ndryshimin e mënyrës së votimit në Kuvend. Pos dështimeve sot, siç e patu, bë edhe një shkelje tjetër kushtetuese ligjore me arbitraritet në një proces të votimit i cili tashme ka filluar dhe ka një kohë të gjatë, u tentua që të ndryshohet mënyra e votimit. Në fakt, rregullorja e Kuvendit të Republikës së Kosovës përcakton mënyrat e votimit, për çfarë do lloj votimi, që është e fshehtë dhe është mënyrë e hapur, mirë po kjo përcaktohet në fillim të procesit. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës reagoi Time Kadriaj. Ajo deklaroi se kjo parti do të duhet të siguronte 61 vota për të zgjedhur kryetarin e Kuvendit dhe të ndryshojë emrin e Albulena Haxhiut për kandidate për kryetare të Kuvendit. Lëvizja vetëvendosje është dashur të sigurojë 61 vota për votimin e kryeparlamentarit, jo të kaloj në këto seanca të tilla e cilat vërtet nuk është në rregull. Kadriaj ofroi edhe zgjidhjen për të dalë nga kriza. Vota jonë e keni parë, nuk kemi marrë pjesë,
kemi thonë që s'do të marrim pjesë në këto forma dhe këto ekzibicione që përbën lëvizja vetëvendosje dhe asnjëherë nuk do të bëhemi pjesë e lojrave të tilla të cilat organizohen. Dështuar në formimin e një komisioni, nuk ishin vota dhe tash shohim se çfarë do të ndodhë në seancën e pasnesërme. Kryetari i Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj tha se nuk marrin pjesë në votime ku ka shkelje. Ai foli pas dështimit të propozimit për votim të fshehtë. Si në të kaluarën e gjithmonë, vështirë do bëhet pa një marrëveshje politike, koalicioni të cilës e përcakton, e definon dhe vendos shumicën parlamentare. Dhe ajo shumicë zgjedh kryetarin e kuvendit dhe zgjedh qeverinë dhe qeverisë me vendin sipas mandatit ligjor të dhënë nga qytetarët e Kosovës dhe sipas ligjeve e Kushtetutës së Kosovës. Shpresoj e besoj, kjo është rruga që ndërtohen institucionet, kjo është rruga që bëhet politika gjithku në botë, kështu është bërë Kosovë deri më tani. Marrëveshje politike duhet të ndërtohen para se mu fut në kuvend dhe ajo shumicë pastaj udhëheq në ndërtimin e institucioneve prej kryetarit të kuvendit e den qeveri. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.